Dhe gjithve, sot pata kënaqësinë veçantë të mikpres kryeministrin Isa Mustafa, i cili e viziton për herë të parë Tiranën zyrtarisht si drejtues i qeverisë re dhe t'i shpreh besimin se me qeverinë e re të Kosovës ne do të vazhdojmë të hedhim mëtutje, hapa të rëndësishëm drejt bashkërendimit të forcave dhe bashkimit ton kombëtar në rrugën e bashkimit evropian. I shpreh edhe publikisht kryeministrit dhe
Qeverisë së Kosovës mirënjohen e thellë për solidaritetin e treguar nga Qeveria e Kosovës dhe nga qytetarët e Kosovës ndaj zonave dhe njerëzve të prekur prej përmbytjeve të fundit në jug të Shqipërisë. Nga ana tjetër, edhe publikisht dëshiroj që në emër të qeverisë së Shqipërisë përshëndes progresin e drejtanishëm në konsolidimin e shtetit dhe fuqizimin e sovranitetit të Kosovës, si dhe shtrirjen e autoritetit institucioneve shtetërore në të gjithë territorin e saj, përfshirë edhe njësimin e pushtetit gjyqësor. Ne ndajmë së bashku vlerësimin se marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë janë të shkëlqyera dhe vëllazërore, dhe se partneriteti strategjik mes dy shteteve tona i institucionalizuar në mbledhjen e Prizrenit në 11 janar 2014 është një instrument themeltar që përcakton dhe do të përcaktojnë vimësi peshën e faktorit shqiptar në rajon. Dhe mund në vizoj sot edhe bashkëpunimin doganor mes dy shteteve, si dhe unifikimin e institucionet tona doganore në Morin në 16 shkurt të këti viti, jo vetëm si shenjë thellimit të ndërveprimit ekonomik Shqipëri-Kosovë, por dhe si shenjë, do me thonë se vullnetit për bashkët, për një sinergji administrative në shërbim të krijimit të një zone të vërtet ekonomike, jo vetëm në hapësirën shqiptare të rajonit, po në gjithë rajonin tërësi. Ndërkohë, ne diskutuam edhe për ecurinë e përgatitjeve për mbledhjen e dytë për bashkët, e cila do të mbahet në 23 mars të këtij viti këtu në Tiranë, dhe për projektimin e objektivave të reja për të ardhmen. Sigurisht që të gjitha këto së bashku janë problematika që trajtohen brenda kuadrit të ambicies së përbashkët të shqiptarëve në Shqipëri, në Kosovë, po jo vetëm, për të bërë pjesë e familjes evropiane. Ne i kuptojmë sigurisht vështirësitë me të cilat përballet procesi i zgjerimit, megjithatë, ne do të vazhdojmë të përpiqemi intensivisht që të luftojmë me këto vështirësi dhe të nënvizojmë kurdo dhe kudo që është e mundur dhe e nevojshme faktin se sot Europa ka nevojë për shqiptarët, po aq sa shqiptarët ka nevojë për Europën. Duke falendëruar kryeministrin për vizitën e tij në Tiranë dhe për bisedën shumë vlazërore që zhvilluam, duke falendëruar në mënyrë posaçme edhe zëvendës kryeministrin e Ministrisë së Jashtme të Kosovës për kontributin e veçantë që së bashku me ministrin tonë të jashtëm po japin në përgatitjen e mbledhjes së dy qeverive, dhe duke falendëruar të gjithë miqtë që i shoqërojnë në këtë vizit, më lejoni që t'ia jap fjalën kryeministrit të Kosovës, miku Toni Samustafa. Faleminderit zoti kryeministër, ju falenderoj shumë për pritjen në cilën e hasëm këtu. Ju përshëndes gjithë juve. Ne jemi mirënjohës për çdo gjë që kemi bërë së bashku. Jemi mirënjohës për mbështetjen e çmuar që kemi pasur nga qeveria shqiptare dhe nga populli shqiptar në gjitha fazat e shtetë ndërtimit tonë, dhe mendoj se
Kjo ka qenë një kontribut I veçantë edhe në forcimin e shtetit ligjor në Kosovë, por edhe një kontribut I veçantë që ne të bëhemi pjesë e politikave evropiane dhe politikave botërore dhe që bashkarisht të marrim pjesë në ndërtimin e proceseve dhe në qurën e përpara të proceseve tonat përbashkëta. Ne konsiderojmë me rëndësi të veçantë edhe marrëveshjen për bashkëpunim strategjik ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. E konsiderojmë pashtu shumë të rëndësishme punët cilat I kemi bërë deri më tani bashkërisht, përmes cilave ne në një formë po I tejkalojmë tërësisht kufit ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës, po ndërtojmë marrëdhënie të drejtë për drejta, edhe në fushën e ekonomisë, edhe në fushat e tjera. Janë arritur rezultate shumë të mira në arsim, kulturë. Do të bëjmë përpjekje që këto rezultate të shprehen edhe në marrëdhënie tregtare ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe po ashtu kemi nevojë që të punojmë bashkarisht në projekte ekonomike, në zhvillimin ekonomik, sepse është një fushë cilës ne kemi dhënë prioritet veçantë dhe fokusimin tonë themelor do ta bëjmë këtu. Ne llogarisim se kemi hapësire të madhe të bashkëpunimit në fushën e ekonomisë, duke filluar nga energjetika, nga turizmi, nga infrastruktura dhe në realizimin e projekteve të përbashkëta, të cilat do t'i bashkërendisim me ju, dhe këto projekte pastaj do t'jenë projekte përmes cilave do të ndërlidhemi edhe me vendet e tjera në region. Përkrahja ju që I keni dhënë edhe personale, por edhe qeverisë shqiptare, sa I përket njohjes nga vendet e tjera, I konsiderojmë si përkrahje të veçantë, sepse Kosova ka nevojë që në këto momente të njihet nga më shumë vende, sidomos nga vendet e bashkimit evropian, cilat nuk e kanë njohur akoma Kosovën, dhe pashtu e çmojmë përkrahjen e juaj edhe në antarësimin tonë, në institucionet e tjera shumë komshe, sepse prezenca jonë atje është me rëndësi themelore për zhvillimin demokratik të Kosovës dhe për dhënien e kontributit tonë paqes dhe stabilitetit, jo vetëm në rajon, por paqes dhe stabilitetit në Evropë dhe paqes botërore. Ne vlerësojmë shumë këtë bashkëpunim, ju falenderojmë shumë në përkrahjen tuaj dhe pashtu edhe sot theksoj për kushtimin tonë që këtë bashkëpunim të thellojmë edhe më tutje. Në respekt të agendës kryeministrit, I cilis do të zhvilloj disa takime të tjera, por edhe në respekt të gazetarit pranishëm, vetëm dy pyetje, ju lutem. Pasi, e di unë se do thoshim brava pastaj që diçka fshehë, ndeshën të ikin pa pyetje, pastaj kush dëgjon edhe gazetarët e opozitës. Po, ishtë nga qeverit për kacët. Më thonë, projekte bashkëpunimi e okej, sepse e dëgjuam. Po, gjëra konkrete, që t'jene prejshme? Faktikisht, ne nuk e kemi shqetësimin që farë presim nga qeverit për kacët, po ne kemi shqetësimin që farë presin njerëzit nga se cila qeveri në funksion të këti bashkëpunimi, dhe si kundër jeni të informuar, kemi hedhur hapat rëndësishëm të bashkërendimit të energjive dhe të forcave në njësër drejtimesh, në kulturë, në arsim, në infrastrukturë, sigurisht në bashkëpunimin ekonomik, por edhe për çështje natyrës strategjike që lidhen me energjinë e me radhë. Nuk dua të zavëroj gjithë listën e punëve të bëra dhe të punëve që do bëjmë, por besoj se mbledhja e përbashkët e dy qeverive në 23 mars do të jetë momenti kur ne do të mund t'i japim një raport hollësishëm publikut në Shqipëri dhe në Kosovë lidhur me sa kemi bërë,
dhe do të firmosim bashkarisht një sër aktesh të tjera të cilat na imponojnë bashkërendimin e forcave dhe një sër çështjesh për një sër çështjesh të tjera. Po ne kemi për detyrë që t'ju krojmë kushte të bashkëpunimit institucioneve tona, bizniseve tona dhe njerëzve tanë. Unë mendoj se me marrëveshjet cilat janë arritur deri më tani dhe me ato që janë në vijim në Shqipër, ne do ta bëjmë këtë. Do të punojmë që të harmonizojmë programet mësimore në mënyrë që ato të jenë parafërsisht njëjta edhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Do të punojmë që të ndërlidhen bizniset tona edhe të krojmë hapësirë që bizniset bashkëpunojnë në mënyrë që të bëjmë një kthesë për këtë bashkëpunimit ekonomik të Shqipërisë dhe Kosovës, edhe në këmbimin e madhrave dhe shërbimeve, por edhe në sferën e prodhimit, sepse kemi mundësi që të angazhohemi në prodhimet dhe në produktet përbashkëta në mënyrë që të lirohemi nga importet cilat ne po i bëjmë nga vendet e tjera dhe të intensifikojmë bashkëpunimin ekonomik në këtë fushë. Në fushën energjetikës po ashtu kemi hapësirë të mëdha dhe kemi po ashtu marrëveshje e cila mundson që ne të kemi këmbimet energjetikës në mënyrë që Kosova dhe Shqipëria të përplotësojnë nevojat e tyre përmes këtij këmbimi dhe po ashtu kemi hapësirë që të punojmë bashkarisht në projekte, të cilat i thash edhe më parë, të cilat nuk janë vetëm projekte të këtyre vendeve, por i lidhin edhe vendet e tjera në fushën e infrastrukturës. Kemi disa orientime në infrastrukturë, duke u nisur edhe nga Hekurudha, edhe nga via ajrore dhe në fushën e turizmit në mënyrë që të kemi një pakë turistike, të cilën ne do ta këmbejmë me Shqipërinë dhe do ta këmbejmë edhe me vendet e tjera në region. Me objektivat e partneritetit strategjik që kanë miratuar dy qeveritë, a parashikohen të ketë investime pikrisht në këto parashikime tuaja, edhe në fushën ekonomike, investimet shqiptare, më dojë si Andesit ndaj Kufirit, që ata të bënë investitor qoftë projekteve turistike, kapaciteteve elektroenergjetike e tjerë. Ka ndonjë strategji, brenda kësaj strategjie, në këtë fushë investimesh? Faleminderit. Ajo që ne na takon është që të lehtësojmë deri në fund rrugët e sipërmarrjes, kthej dhe andej kufirit. Ambicia është që kufiri të mos jetë më një pikë doganore ndërkombëtare, po të jetë një pikë kalimi ku të gjitha autorizimet dhe licencat që kërkohen në këtë pikë kalimi të jenë të njësuara, pra nëse një sipërmarrje shkon drejt anës tjetër, nga Shqipëria në Kosovë dhe nga Kosova në Shqipëri, dhe disponon të gjitha dokumentat e autoriteteve përkatëse në anën nga niset, në anën tjetër të mos i kërkohen dokumentat të anës tjetër, por dokumentat e anës nga niset të jenë të njohura dhe të unifikuara si praktik juridike me dokumentat e anës tjetër. Kjo do të bëjë që për biznesin, nga dy ditë, nga njerë dhe më shumë, momenti i kalimit të kufirit tjetë vetëm 5 minuta. Ne praktikisht këtë e qelëm si kapitull zbashku me Kryeministrin Mustafa para pak ditësh në Morinë, por kemi një sër hapash tjerë administrativ për të hedhur zbashku, në mënyrë që i gjithë territori fizik i Shqipërisë dhe i Kosovës të jetë një territori vetëm për të investuar, dhe praktikisht hapësira e të dy shteteve të jetë një hapësirë vetme për të gjithë sipërmarrjen këtej apo andej kufirit. Kjo nuk është një dëshirë, kjo sot është një punë konkrete që po
zhvillohet dhe jemi të bindur që brenda një periudhe të arsyeshme kohore do të jetë realitet I patjetërsueshëm I jetës së biznesit në dy anët e kufirit. Po ashtu në mbledhjen e përbashkët ne do të bëjmë një sër hapash për të hequr një sër procedurash dhe rregullimesh që e pengojnë ose e rëndojnë gjithë procesin e ndërveprimit për biznesin dhe gjithë procesin e bashkëveprimit ekonomik mes të dyja shteteve. Faleminderit.